shkruan Spartak Brao, dal nga dal po mbushet një vit që nga koha kur Sali Berisha me një inskursion politik mitingje shtëve quajtur foltore mori përsipër të organizoj dhe të drejtoj këte tutje vetë Partin Demokratike. Disa mitingje mbledhja po kongreset të drejtuara prej ti nga një struktur që nuk ishte dëgjuar deri atëherë të quajtur Komisioni i Rithemelimit, a i spostoj dhe shkarkoj kryetarin e deri atëhershëm të saj Lulzim Bashën. Ishin të gjitha këto një mënyrë veprimi, vërtetim që ngjason me një grup shteti politik, por i zakonshëm për huqet dhe aftësit e Berishës si mjeshtër i komploteve. E quajti rithemelim të strukturave të elektoratit të djathtë, të shumtit e të cilve nuk u mor vesh, ishin antar të PD-s apo simpatizant. Një fasad zgjedhore e dhjetorit dhe janarit të quajtura kongrese e zgjodhën Sali Berishën kryetar të PD-s, por të pa konfirmuar e të njohur nga gjykata si parti legale që gëzonte dhe atributet e PD-së deri atërshme. Në këto kushte nuk dihet se kush është e vërteta dhe zyrtarja midis këtyre dy partive. Tani ky është problemi që për shumë kënd është i kuptueshëm, por jo për ata që drejtojnë këto dy parti, se cili qëndron në të vetën duke trashur zërin se partia legale jam unë. Për të mos e zgjatur më me këtë çorb shpjegimesh është Lulzimi apo Saliu kryetari i PD-s po i bie shkurt. Thelbi i kësaj çështje lidhet se kush e ka legitimitetin që parashikon ligji për krijimin e partive politike. Referuar këtij ligji, edhe pse PD-ja gjatë 30 vjetëve të historisë së saj disa herë është ndarë në copëza dhe disa herë janë bashkuar më pas fraksionet politike të saj, pjesa legjitime e saj mbeti ajo e njohur në dhjetor të 91-shit me kryetar Sali Berishën. Në vitin 2013 ai pranoi dorëheqjen, u largua nga të gjitha funksionet dhe atë të kryetarit me zotimin solemn se nuk do të kthehet më në drejtim, duke ia dhënë drejtimin e partisë së tij Lulzim Bashës. Në këtë sens, problemi nuk është thjesht politik por ligjor. Pas zgjidhur këtë ngërç pra legjitimitetin të dyja palët, pasi bën një seancë grushtesh në ambientet e shupit me dhunë, tentativë për të eliminuar fizikisht njëri tjetrin e forcë për të marrë godinën dhe ambientet, ju drejtuan gjykatës, e cila ende nuk është shprehur përfundimisht. Do të jetë vendimi i gjykatës që do të ndaj shapin nga sheqeri, ashtu si kundër është e vërtet, që ky vendim vazhdon të jetë i vënuar jo vetëm për shkak të procedurave, por edhe disa ngjarjeve, ndryshimeve politike që kanë rrjedhur, ku më kryesorja është se ish-drejtuesi i PD-s Sali Berisha është nominuar nga Departamenti Amerikan i Shtetit si person non grata. Ky qëndrim e komplikoi zgjidhjen dhe ka stepur gjykatën hë për hë për të ndarë sherrin e dy motrave as pak miqësore me njëra tjetrën. Logjika dhe gjasat janë që gjykatat mos e njohë si legjitime partinë e Berishës. Pa çka se ajo mund ketë numërin më të lartë të antarësisë, por numërin më të vogël të deputetëve të grupit parlamentar. Kurse karrigja për këto dy parti është vetëm një, në të cilën do të hipë ajo që do të caktojë vendimin e gjykatës. Çdo të bëhet me partin tjetër për të marrë pjesë legalisht në jetën politike. Asaj duhet të formatojë kërkesa dhe simbole të reja dhe për të miratuar e legalizuar dhe për këto duhet të shkojë në gjykatë për të marrë një emër të ri. Pamundësinë e zgjedhjes dhe legalizimin e Partisë së Berishës e dikton edhe fakti se Kuvendi ka përgatitur për shqyrtim dhe miratim amendamente shtesë në ligjin e dekriminalizimit. Me sa kemi parë, Berisha e ndonjë tjetër do të përjashtohen nga të qeni drejtues politik e deputet për shkak të prejardhjes së tyre e funksionet që kanë mbajtur para viteve 90. Kjo është arsyeja e sherrit brendshëm, por edhe mënyra ligjore e zgjidhjes për dy shemrat të quajtura akoma Parti Demokratike. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.